Sa i përket vijave të kuqe, do të thotë për neve është ma e preferueshme, ma afër programeve tona politike, bindjeve tona politike, konceptuale, që të jemi bashkë me partitë që kemi qenë të kaluarën herë në pushtet e herë në opozitë. Domethënë, jemi ma të afërt në aspektin programor, konceptual, me partitë që kemi qenë në periudha të ndryshme kohore edhe në qeveri, po kemi qenë mandatin e kaluar në opozitë. Do të thotë, po kjo puna e vijave të kuqe mendoj që është mirë që mos me u vendos, sepse është tregu e damshme për venin. Sa i përket vijave të kuqe, do të thotë për neve është ma e preferueshme, ma afër programeve tona politike, bindjeve tona politike, konceptuale, që të jemi bashkë me partitë që kemi qenë të kaluarën herë në pushtet e herë në opozitë. Domethënë, jemi ma të afërt në aspektin programor, konceptual, me partitë që kemi qenë në periudha të ndryshme kohore edhe në qeveri, po kemi qenë mandatin e kaluar në opozitë. Do të thotë, po kjo puna e vijave të kuqe mendoj që është mirë që mos me u vendos, sepse është tregu e damshme për venin.